pa ditur Serbin për genocid në Kosovë në gjukatën nërkomtare. Nuk mund të ketë asnjë lloj ekivoku në qëndrimin dhe asnjë lloj pengese në qëndrimin ndaj genocidit. Për 4 vite, pa një arsye? Jo, asnjë arsye, thjesht proces. Asnjë arsye. Po janë 9 vite këto tjerat, edhe unë mas 9 vite shku udhë poshtë. Dhe pyetja e dytë, në 24 mbrëmjen e djeshme ishte ftuar ambasadori amerikane në Tiranë zonja Yuri Kim, e cila deklaroi se në rreth 200 persona të cilët janë shpallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit, asnjë vendim ndaj tyre nuk është prapsur. Fushat elektorale kundër Salibërisht në prag të garës ti për kryetar të Partisë Demokratike. Kaq është komenti im. Dhe unë i bëj thirrje Qeverisë së Shteteve të Bashkuara dhe President Biden të mos lejojë përfaqësuesin e tij të ndërhyjë në punët e brendshme të partive politike, veçanërisht për pjekjet e paimagjinueshme për të caktuar kryetarin e opozitës shqiptare të Partisë Konservatore Shqiptare. Kaq kam për komentin.